Kanë mandatet dhe imunitetin mbledhur dje në lidhje me mandatin e deputetit socialist Vullnet Sinaj të Dashurmiq. Ndërkohë zoti Sinaj i kthehet, nuk i ke thënë punës mirëmëngjes një ditë, nuk të toleroj, unë nuk kam vjedhur bëj biznes të ndershëm. Sigur të bënim të gjithë biznes të ndershëm siç bën biznesi im. S'të lejoj fare ty se ti ke gëlltitur një luftçorb të prishur dhe do të vjedhësh tërë jetën, do të tregoj historia punën tënde. Në rast do e kishim edhe këto me audio dhe video. Ta ndishtim në këto momente për plasjen. Ndërkohë sigurisht edhe zoti Bardhi ka pasur një përgjigje për zotin Sina, nëse deputeti është si drejtues i mbledhjes, na thua. E mori fjallën pa ja dhën ju, zotria uni kam dhën lek budgetit për dëmin që kam shkaktuar, ti ke futur duart në budgetin e shtetit. Na thua edhe lejet e ndërtimit që ke marrë në Tiran, ata që fusen duart në budgetin e shtetit si që ti do kesh gishtin gjithmon të ngritur, sepse ke shkelur kushtetutën. Mirë të Dashurmiq, do ndalemi në hapësirën e rrjeteve sociale me njëherë pas siglës. Si shkon ti me rrjetet sociale? Po, si, si të veproj unë, që të më thuat? Do i mbyllim rrjetet sociale? Jo, po, bëhet fjalë për TikTokun dhe Snapchatin, ndërkohë... Pa edhe këto do i mbyllim? Jo, Instagram, Facebook, YouTube... Do i mbyllim gjitha? Jo... Tu do e bëjmë koreveriumi? Do i mbyllim të tëra, të tëra do i mbyllim miqtë dashur, sigurisht mos t'ju gënjej mendja se nuk është se i bëhet vonë njeriu për viktimat në këtë vend, e gjithë çështja është që ti mbyllim i qikë ca hapsira, sepse Facebook-ut jo përgjë, po ja kemi gjetur anën për të blokuar mesajet politike, ndërsa TikTok-ut qikë më vështirë, këshu që qa bëjmë ne, mbyllim pak para zgjedhjeve dhe me kismet, pastaj... Pas zgjedhjeve, një dhjetë shumë. E lëshojmë prapë, e lëshojmë prapë. Me gjitha të miqtë dashur, para se Ola të për cilë përmbajtjen e rrjeteve sociale, pyetje që kemi për ju ditën e sot me është, ore, kush duhet mbyllur? TikTok-u apo Noc Roku? Kjo është pyetja që kemi për ditën e sotme. Numri është 069-27-22-27-2000 të dashur. Na tregonin pak opinionet për shtypjet tuaja dhe sigurisht në një vënd ku nuk punon sistemi Teams, ku nuk punon i Albania, ku të futet iraniani e të deli iraniani të mere dhe dënat e bankave dhe dënat e brekve. Të deli në shtëpima, të deli në divan. Nuk me dojtë se do tjetë pikërisht TikTok-u zgjidhja, sigurisht aty ka ca element të neveritëshëm dhe ca persona që fatkesisht nuk do të ishin asë në shpitë të tyre, thjesht në për qeli. Me gjithatë, po këto persona i kemi parë në fushatat e mazhorancës, po këto persona i kemi parë në televizionet kombëtare, ndoshta do duhet mendojmë ti mbyllim dhe ato, por e çuditshme është që gjëja e parë që ka mbyllur, sidomos ditën e parë të punës si ministër rendi i zotit të famshëm Tauland Balla, çfarë bëri? Ka qenë çmontimi i një departamenti modest në policinë e shtetit, në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, një farë departamenti që quhet çikrimi kibernetik. E po i ka prishur punën. Ashtu. Duke qenë se patjetër që të gjithë kanë të drejtën e aksesit në rrjetet sociale, por nuk mund t'i keq përdorin ato, departamenti i krimit kibernetik, nëse ju kujtohet të dikur i gjëmonte këto indiqte, i arrestonte, i paloste, i përcjellte. Tani që kemi departament në mori lumi po thua. Jo, jo, se na mori lumi, por rastësisht qelloi që më shumë kanë arrestu piranjat se sa policia shtetit. Jo, zotit Balla kanë përshtypjen unë, nuk ja prisë e mundja që do ndodhë në gjitha këto. E vërtet është. Dhe sa, me qënë se dërim sot nuk kanë ndodhur gjë, e vërtet është. Këtë departamenti, po e heqim se nuk na hynë në punë për më të. Leng do për më të. Nuk e hoqe, e hoqe policët që menin vesh nga punë dhe futit ca nga këto. E bërë jo funksional. Ta që kështë e marke akshi. Si do qoftë, miq të dashur, nuk është vetëm kja i departamenti problemi, se si a mori mëndja Ballës, nuk ja mori mëndja asë... Asë kujtë sa e ka marrë mëndja. Dhe gjo, asë Sajmir Tahirit, si a mori mëndja që do e kanabizojmë vëndin, po s'ka në gjithë keqë, atë është do ndimojmë ca fermer, do punojmë ca njerës, mund të përdorim qik dhe policim, për këshu gjërësh, për të rritë parcelat në shash, nuk ja mori mëndja që do vriteshin njerës e 10 vjetë mbrapa për ato histori. Nuk e ka menduar e që gjatë. Nuk menduar e që gjatë, menduar e që gjatë që do zgjasni leket. Nuk të lejoj më të thuash numre telefonit. Më fal, jam i gatshëm të hap krau. Ndërkohë, miq të dashur, do të vazhdojmë të mirëpresim opinionet, mesazhet tuaja, por tani radhën e kanë. Instagrami e ka radhën i pari.
Rrjetet sociale ashtu se që thamë edhe më herë të dashurmish, dhe lajmi më i klikuar një Instagram është që Rama përpiqet të përcjellë Veliajin para zgjedhjeve. Gonxhe vjen me urgjencë drejtues qarku në Tiranë. Kjo, ky është tani më fal. Ti mendon se është vërtet kjo? Beson ke astrologjia? Beson, beson. Unë kështu kam dëgjuar që beson. Po, pra unë kam gjyqë që... Ta themi, ta themi, ta themi.